njeriu humbet dhe dështon kur zhytet në botën e mëkateve dhe gjunaeve, sepse mëkati është helm. Një njeri e donte shumë këtë botë. Nuk rinte dot pa bërë mëkate, saqë ato i kishte të përditshme në jetën e tij. E kishte begatuar i madhi Zot me fëmijë dhe bashkëshorte të begat, por jo, mendja e tij rinte vetëm tek femrat e huaja. Kishte bollëk në shtëpi, mirësi të shumta, por shpirtin e kishte bosh, sepse shpirti i zbrazej në bigjoz. E donte shumë bigjozin, këtë vezë shkatrues, që e gryen deri në themelin njeriu dhe njerëzit e afërt që e rrethojnë. Në këtë bollëk të madh që kishte në shtëpi, kurse si nuk mungonin ushqimet e shumta që i gatuante bashkëshortja. Por jo, mendja e tij rrinte tek alkooli, tek nëna e të gjitha vesave. Me kaq shumë vese dhe dashuri të madhe që kishte për këtë botë, i shkoi një ditë një dietari të madh me emrin Ibrahim ibn Etem dhe i tha: "I nderuar, nuk po i shmangem dot mëkatit." Ky dietar i madh, me zgjuarsi dhe mençuri që karakterizon çdo musliman të sinqertë, i tha: "Nuk ka problem. Bëj mëkatet nëse plotson këto tre kushte. Bëj mëkate sa të duash, nëse arrin ti plotësosh, por nëse nuk i plotson, nuk të ka hije të bësh mëkate." Ky u habit. Mezi priste t'i thoshte për kushtet që ti plotësonte dhe të bënte sa më shumë mëkate. Menjëherë i tha: "Mi thuaj, cilat janë?" Dietari Ibrahim ibn Etem i tha: "Dëgjo këtu. Nëse dëshiron të bësh mëkate, mos jeton në pronën e tij, në pronën e krijuesit të madhëruar." Njeriu i habitur i tha: "Ku të shkoju? E gjithë toka është e sunduesit të madhëruar." "Nuk të shkon," i tha, "të bësh mëkate në pronën e Zotit dhe të mos i bindesh atij." Ai ngeli habitur dhe i tha: "Këtë nuk e shmang dot. Më thuaj të dytën. Bëj gjunahun më të madh në sipërfaqen e tokës, por mos ha dhe mos pi nga pijet e tij." Ngeli habitur njeriu dhe tha: "Subhanallah. Patë meta është krijuesi. Ku të shkoj? Të gjithë janë të ati, pijet, ushqime, të gjitha." Dietari me urtësi i tha: "A nuk të vjen turp që Zoti të jep mirësi dhe begati dhe t'i ja kthen me gjunahe?" Ai u shtang dhe i tha: "Më thuaj të tretën, se dy të parat nuk i plotsoj dot." Dietari i tha: "E treta është, bëj gjunahe sa të duash, por atje ku nuk të shikon ai." Ngeli u habit, u shtang dhe nuk e priste këtë ballafaqim. Dhe me gjysmë zëri i tha: "Ku të shkoj? Sunduesi i botrave shikon gjithçka." Dietari me mençuri të madhe i tha: "Largohu nga gjunahet." Kaq mjaftoi, dhe ati u zbut zemra dhe e pranoi dhe tha: "Me lejen e Zotit, do të largohem nga gjunahet." Qëllimi i saj nuk është se mbas kësaj bisede ai nuk bëri asnjë mëkat, sepse të gjithë njerëzit janë mëkatar dhe më i miri është ai që pendohet. Por mbas kësaj bisede dhe argumentet brillante, ky njeri u largua nga bota shkatruese e veseve dhe epsheve. Ai u largua nga kjo botë, e cila çdo sekondë, minutë dhe orë e ftonte drejt mëkateve. Zoti na drejtoft në rrugën e drejtë dhe na falt të gjitha gjunahet e jetës.